Nästa par är upphandlade. Sen kan ni förtuva, det är privilegium för att ni förtuva. Det po zhvillohet një punë shumë e madhe në këtë prej strajonit, jo vetëm me intervjuzin, por edhe me media në cilat punoni. Dhe shrejt që ju të regoj për këtë NIST, The Media Availability Accelerator, është diçka shumë emocionuse. E dëgjova gjuin që tha që report të shilë nuk është bërë më parë, por edhe kjo nuk është bërë kur më parë. Nëse mund të. Kjo është në fakt ftesë për aksion të bashkuheni. Kjo duket mrekullueshëm, apo jo? Nëse mund të shtypim dy herë. Kjo është mënyra si e shoh unë gjendjen e mediave të pavarura. E di se shumë prej juve janë të suksesshëm në punën tuaj, por ky nuk është rasti për gjitha mediat. Shumë media të pavarura janë në rrezik. Ndër nëse shikojmë këtë gjë në vogël këtë media sociale, cilat e rrëmbejnë vëmendjen, pastaj kemi këtë fragmentim. Mediat e pavarura individualisht po pushtohen nga forcat armiqësore. U çka duhet të bëjmë është mendoj që mënyra se si ta bëjmë këtë të funksionojë. Unë di kam ndërtuar sisteme financiare. Kam perspektiva të ndryshme lidhur me media dhe për 15 vitet e fundit kam punuar me media në gjithë botën. Ndoshta deri katër të vende ndryshme. Kjo është vlera ime te ju që unë shoh perspektiva të ndryshme dhe tregje dhe situatet të ndryshme. Dhe nuk është pse e dim se çka po bëjmë, apo ne nuk është se kemi zgjidhje, por Media Availability Accelerator duhet të gjejmë mënyra të reja. Slajdin tjetër, ju lutem. Faleminderit. Në vitin 2021, unë kam shkruar një shkrim që thotë që media pavarur duhet të funksionojnë si ekosistem për gjetur mënyra për të qenë suksesshëm. Në dhjetor 2021, kjo ka lejtur edhe në vitin 2021 dhe pastaj sekretari i shtetit amerikan ka ofruar 5 milion e dolar për ndërtuar këtë. Dhe vitin e kaluar kemi kaluar shumë kohë për duke bërë hulumtime, duke vëllur për shumë organizata, disa për cilëve janë këtu në dhomë dhe faleminderit për këtë, për të parë vërtet se çka është kjo. Dhe këtë qëllimja që duam që media të pavarura të mbijetojnë, të evoluojnë dhe të rriten. Dëshirojmë të krijojmë një platformë të njohurive dhe mundësive dhe dëshirojmë në këtë hapësirë të fusim media të pavarura, por edhe investitor, reklamues, partner teknologjisë, konsulent. Pra ky është pra, nëse themi që është platformë, një platformë tjetër, ajo që ne kërkojmë është të krijojmë një treg, një ekosistem. Tani, po i ftojmë regjistrues në Media Viability Accelerator deri në fund të vitit do ta testojmë dhe do ta lansojmë sistemin. Qëllimi tani është të lansojmë me 200 media ka pas interesim aq të madh që nga publikimi i tij në samitin e demokracisë deri më tani kemi 450 organizata mediale. E gjithë këtu kemi pra dy komponent, në anën e djathtë kemi zgjidhje, ku kemi një treg zgjidhjesh, shërbimesh të njerëzit që mund të ndihmojnë mediave të më të suksesshme në këtë ekosistem. Janë dy lloj organizatave.
janë ose media, ose jeni media, ose jeni organizat që mund t'i ndihmoj media, pra nuk ka hapësirë për të tjerët. Ky është fokusi vetëm. Çka do të bëjmë këtu? Pikë së pari, është, nuk është vendësim i platformës, platformave analitike, por do t'ju marrë të dhëna nga kanalet e rrjeteve sociale, nga platformat tuaja, por do t'ju ndihmoj të susni manualisht të dhëna mbi podcaste e tjera. Kemi zhvilluar një model të dhënash i cili pra nëse shkojmë nga e majta nga e djatha është një model i cili e lehtëson përfshirjen me dhëna. Pra, çka duam ne është kemi input plus output. Pra kur ju fusni pak dhëna të merrni shumë pasqyra. Pra ky është interaksioni i parë që ju keni me platformën. Pra gradualisht ndërsa shkoni nga në për kontekst deri te çashmëria, pastaj kalon te këto nivele më të larta çështjes ekzistenciale, a i keni burimet, si e keni performancën financiare dhe pastaj efektiviteti. Pra apo e a realizojmë misionin, apo e plotësojmë atë që kemi thënë që ta bëjmë. Dhe këtu, këtë kemi shumë qartë. Dhe këtu është një shembull i malit të zi. Kemi një GDP për kokë banore, depërtimin e të dhënave. Pra, dhe pasaj pyet një, në një situatë këtilë, çfarë burimesh kemi, si të veprojmë, po e bëjmë gjën e duhur. Dhe pastaj mund të kombinojmë këto me dhënat e organizatës juaj. Sepse reklamuesit janë të interesuar për këto dhe gjërat si ti ndikojnë këto në densitet. Dhe gjitha këto metrika do të mund të merrni automatikisht nga platforma. Projekti është interesant dhe po e bëjmë këtu një koalicion shumë të mrekullueshme. Nisma mbështetet nga USAID, dhe së fundmi në samitin e demokracisë kemi njoftuar për partneritetin me Microsoftin. Microsofti është i mrekullueshëm me Power BI dhe ata duan të shohin ChatGPT dhe OpenAI të kontribuojë kësaj. Pra brenda këtyre të dhënave do të mund të gjenerohet rekomandime inteligjente për gjëra të cilat tjerë i bëjnë tregje të tjera për të bërë të suksesshëm. Pra vërtet mendojnë për mënyra për ta sjellë inteligjencën artificiale. Projekti ka kapur vëmendjen e njerëzve shumë të rëndësishëm, zëvendës presidenti i Microsoftit ka lajmëruar, e ka njoftuar këtë partneritet, të kemi shumë të emocionuar që i kemi këtë nivel të përkushtimit nga Microsofti, si do të krijoj kjo mundësi të reja, pikëse pari, ajo që ka ne duam si që sa më shumë mediat pavarura të bëjmë pjesë e kësaj platforme, nuk është ditë që është pa pagesë në fillim, ndoshta më vonë do të kemi add-on me pagesë, premium ose freemium, por sistemi bazë do të jetë pa pagesë, së paku derisa ne marrim mbështetje. Pra, për shembull, integrimi analitikës e di që kemi këtu kolegë nga SmartTalk, për shembull, do donim të shënim integrimin me Smart Octo brenda sistemit, ku keni metrikat të Smart Octos. Pra, sa më shumë zgjidhje të na ofrohen, aq më shumë zgjidhje do të kemi media që të bëhen të qëndrueshme. Dhe pastaj vazhdon kështu cikli, pra. Pra këtu është në shembull, sepse ende nuk kemi ndërtuar platformën, po ju tregoj një sistem të tjetër kujt,
Por aqui është një sistem për startupe, për gjetur organizata dhe dëna cilat mund të jenë të dobishme për to. Shoha mund ta shohim këtë. Dhe është gjatë vetëm 1 minutë. I humbur në hapësirë apo i humbur në dënë. Shpresoj që kanë shpesë e vlerësën promovimin pa pagesë, po është një video ilustrues për të reguar se pra kemi shembuj tanë. Edhe një për i këtyre janë reklamat për lojme brenda ekipit tonë, të biznesit në internews, bëjmë punën tonë të ndërtimit kapaciteteve, dhe po punojmë me ekipin e Davorit, por gjithashtu kemi këto nisma globale, sektorale, pra media availability accelerator është një, dhe Ads for News është tjetëri. Qëllimi i Ads for News është të sjellë vlerë të shtuar për brende përmes reklamimit online në për media lokale të besueshme. Dhe si e bëjmë këto? Duke bërë kontrollin e faqeve të lajmeve, për me tani kemi bërë vetting të 52 faqeve, kemi partneritet me grupin M, nëse shini post slide grup M, është agjencime e madhe investimesh e medjave, që ka shpenzuar dhe 36 miliard dolar në reklamim, dhe qëllimi unë këtu është shumë i thjesht, nëse mund të bëjmë spaku 1% ndryshim të vlerës që shkon te ju, 1% ndryshim për neve është shifër shumë domethënse. Puna që ne bëjmë në Ads for News është të integrojmë ato në Media Availability Accelerator. Mënyra si e bëjmë është kështu, së pari në anë e majtë, i marim të gjitha domenet që mund të gjejmë në një vend caktuar, pra ta zëmë, në Serbi, do të themi, të gjitha domenet ku qasin njerëzit, do të themi për shembull, kjo është Indonezi, kemi 20.000 në Indonezi. Dhe pastaj kalojmë në teknologjinë tonë për të kuptuar nëse këto faqe programatikisht janë të qasshme, dhe nëse janë faqe të lajmeve, dhe nëse janë, kalojmë në për vetting human, dhe pastaj ai vettingu human na jep numrin e faqeve. Pra, prej 12 domeneve në 650 në dëshërëm të dërgojmë veklën tonë. Pra, kjo është diçka nëse integrojmë këtë në Media Viability Accelerator, nëse jeni pjesa të ekosistemi, mund t'i qasësh një më të qartë shpenzimeve ose të hyrave të tila. Kjo është një shembull se si dhe nuk mund të themi se kemi gjetur një gjë
që i bën mediat më të qëndrueshme apo më të suksesshme. Të gjitha këto përqindje të vogël na çojnë në diçka shumë domethënëse. Samantha Power në fillim pra, e gjithë kjo kontëme, këtë punën që e bëjmë në vend, në programe, është esenciale, për duhet të mendojmë edhe një mënyrë tjetër, duhet të ndryshojmë paradigmën që këtë të bëjmë zgjidhje të shkallshme, të shkallëzueshme. Mendojmë që lajmet të mira po vinë, është e pazakon ta themi këtë në këto rrethana, por do dëshironim të juftonim të regjistroheni. Është pa para, regjistrimi është falas, nuk keni nevojë për kur far për kushtimi, do të filloni të merrni një buletin dhe do ta dini kur do të fillojnë të funksionuar i platforma. Faleminderit.